Dosja e Çezdia në hetim nga prokuroria e posaçme SPAK vazhdon të jetë e hapur dhe të shkaktoj shqetësime zyrtarëve të lartë. I radhës që u thirr ishte ish-ministri i energjetikës Nasip Naço, i cili konfirmoi se kishte dhënë deklaratën e tij si person që ka dieni mbi rrethanat e hetimit. U shkakt abuzimeve që bënte kjo kompani me qytetarët apo dhe me interesat e shtetit, kam dyshuar ligjin për energjinë elektrike. Ata që notonin ujrat të turbullta në atë kohë dhe spekulonin, morën një përgjigje që mbas miratimit të këtij ligji, ish drejtori i Çezit në atë kohë, mbas rreth një muaji, mos gaboj, është shkarkuar nga detyra, gjithashtu për Kastriot Ismaila që kishte një marrëdhënie me kompaninë Çez, ju ndërprer kontrata dhe besoj që miratimi i ligjit dhe qëndrimi im në interesin publik, po ishte edhe deklarimet që dhash në lidhje me këtë çështje. Naço qëndroi për mbi një orë përpara hetuesve të SPAK dhe agjentëve të byros kombëtare të hetimit. Skeptikët apo ziliqarët do të mbledhin baltë, apo të qillojnë me burë, si kanë marrëdhënie me ata, i kanë me qytetarët. Dosja Çezdia u hap mbas denoncimit të juristit Romeo Kara, ndërkohë që një hetim tjetër i mëparshëm, i kryesuar nga Gjykata e Tiranës, ka shpallur vetëm një shtetas fajtor, i cili e ka përfunduar dënimin, ndërsa dy të tjerë vijojnë ende të jenë në gjykim në dhomën penale të Tiranës. Për Top Channel, Anila Hoxha.